Profadriton, profesionin që tash për momentin të ushtran si profesor në medresen e Laudin, nuk është shumë e çuditshme sepse ti e rrit me një ambient familiar ku aty mbrenda ka qenë ose sot është një veteran i arsimit që është babi juaj. Unë jam djali i Recep Arifit, ai përpos që ishte jurist i diplomuar, ka punuar në fushën arsimit për 20 vite, tashmë është pensionuar që 5 vite ca, dhe ambienti familiar edhe unë jam i bindun që sikur në çdo profil tjetër, qoftë në një ambient ku punojnë mjekët që natyrshëm fëmijët e tyre do të orientohen ka mjekësia, inxhinierët, fëmijët e tyre do të orientohen ka inxhinieri, arkitektura. Besoj që edhe pedagogjia duhet të jetë në këtë sens. Dhe mendoj që diskutimet tona, fryma edukative, familjare, brenda një ambienti ku kërë familjari ka qenë mësuës pedagog, e ka rolin e vetë kësh dhe orientuës që të bënd ty që edukimin tanë dhe atë inspirimin për të ardhmen ta marsh qysh në fazat tua fillestare në atë drejtim. Sa vite tani po bën që je meditar në këtë shkollë? Jam prej vitit 2007, i bëj 17 vite në mësimdhënien medresen Alaudin. Më shumë ti e sheh anën për rolin si pedagog në këtë shkollë, ose në jetë, më shumë e sheh si profesion, apo më shumë e sheh si një mision që ti e ke marrë dhe duhesh me shty para, për shkak sfidave që i ka? Ndoshta kishum kuptuar dhe na thjesht si profesion, po të mos ishte profesioni ynë i ndërlidhur me predikimin e fjalës së Zotit Madhreshëm, respektivisht përçimin e mesazhit hyjnor të Zotit Madhreshëm dhe përhapjen e fesë së tij. Pra, duke studiuar fenë e Zotit Madhreshëm, kupton që ta mësosh tjetrin nuk është vetëm një detyrë të cilën ti duhet ta kryesh sa për të mbetur gjallë dhe për të mbijetuar sigurim të furnizimit dhe të tarna, i cili nuk i ngjan asnjë procesi tjetër, sepse të tjerët nëse dojnë të ndërtojnë godinat e larta, nëse të tjerët dojnë të ndërtojnë në rrugë të shtruara mirë, edhe të bëjnë diçka të bukur në interierin e tyre, ti nuk e ke asnjërin prej këtyre dërteve dhe preokupimeve. Ti ke dërt ta formosh njerin. Dhe kur derë ty e të është ta formosh njeriun, natyrisht se kjo të mpikës ty një ide në kokë se formimi njeriut mund të bëhet në formën e mirëfillt, vetëm atëherë kur bëhet në emrin dhe me emrin e Zotit. Pra, s'mon të kryesh mision e mësimdhënësit në medresin Alaudin, duke menduar se kjo për ty qenë ka vetëm një profesionit thjeshtë. E bukura e jote tash në raport me kolegë që sot i ke dikur i kishe profesor. Si vazhdojnë këtë raporte mes juve? Në fazat fillestare, njeri unë bërthejet nga një dozë, po e quaj një dozë e frikës se pa kuptim të që ti ndihem brenda vetë vetës, e cila besoj që boran nga respekti që kije për atë që të kam suar. Pra, kur ne hymë në salën e profesorve të pedagogve dhe pranë vete kije atë që ty të kam suar se si ta falesh namazin, atë që ty të kam suar se si ta duash këtë feje, është një ndjenë disi që mund të quash është një ndjenë e turprimit ka shqiti, edhe një ndjenë e nënvlerësimit vetë vetës duke thënë se ja, kush qem kanë omë që duhet të qëndroj pranë mësusit tim i cili deri tani më kam suar. Ke kolegë, ke tash disa... Natyrisht që po, edhe kam filluar punën duke qenë prej pedagogëve të vjetër është Hoxh ose Mullatefi Gashi që e kam pasur bashkë vendas dhe si të themi me këshillat e tij, karakterin e tij jemi inspiruar, domethënë në jetën tonë edhe të nxënjes së dijes, po kam takuar edhe këtu në vitin e parë të mësimdhënies, ai atë vit veç e përfundoi karjerën e ti dhe misionën e ti prej një mësimdhënësi. Pastaj e kemi pas profesor Jusuf Gashin, profesor Shemsi Rahimin, Bahri Simnicën, krejt këta që ne po i përmendim, në fakt kanë qenë paraprakisht pedagogë tonë që na kanë mësuar. Dhe me disa kemi punuar shkurt
sepse kanë kaluar në pension, me disa prej tyre vazhdojmë të punojmë. Profatri tënë, e kujtën mësusin tënë të parë, kush ka qenë? Po, ka qenë Raif Bajgora. A i vije nga fshati Fqin i fshatit e Majac, është nga Lupqi i Poshtëm, është ende gjallë, është pensionuar, kujtoj para 10 viteve, me bindjen ti me ende është shëndosh e mirë, pre cilit naturisht që ndijem borçlit që t'jem mirë njës dhe falenderuar të rjetin. Por rrugën drejt medreses, për ta mësuar këtë adresë tek vatra pra e dijes që është medreseja, kush ka qenë motiv për ty? Në shtëpinë time, gjyshi im i ndjerë tashmë Zoti pas më shëruar, Haxhi Shabani ka qenë ai që ka pas dëshirë që ta dërgojnë njërin prej djemve të ti të studioj për fe në medrese. Dhe për rëthana që aso kohë jënë konkret normale, s'kanë mujtë me e realizu aspiratën e gjyshit asë njëri për tyre. Në njërën prej hera o gjatë bisedës së ti me mua sinit, më thotë që unë kam dëshirë dhe kam qef që ty me të pas, me pas ti vullnetën dhe me shkuë në medreseje që të vazhdosh studimet. Dhe natyrisht thomë, unë s'kam kur gjupë ngesë dhe këtë punë e bëj me qef, pa u hezituë, pa u hamendësue, dhe po ashtu babaj, disi ka qenë ai që dëshirën e paralizume që e kishte për babajnë e ti, kishte disi dëshirë që të realizohet në përmes mejes si djali ti. Cëllët vite kanë qenë ato kur erdhe për herë parë? Në 1996, unë jam regjistruar në medrese. Me një periudhë të vështirë? Po, është konë e vështirë, komplikuar dhe rrethonat politike nuk të kanë dhënë ndo një siharit që të mirë për një të ardhme të ndryshme në këtë rrugëtim, por me gjitha të është përcaktimi hyjnori Zotit Madhreshëm i cili përgadit shkaqet me dijen e ti absolute dhe ne pastaj pas përfundimit të fazave që në një fazë caktuar si kemi kuptuar urtësi tashmë e dim se në gjithë shka që ndodhë me vullnetin dhe përcaktimin e ti. Para se të vijë në medrese, ti mësimet fetare, ose ato bazat? Po, i ka marrë në gjamin e fshatit, në fshatin Majac, nga hoxha e fshatit aso kohë Adem Gashi, dhe ato që ne i quenim aso kohë dovet, suret, duat, lutjet dhe formën praktiket e namazit, unë e kam mësuar në gjamin e fshatit, dhe për gjdo shkroj, natyrisht, edhe për hoxhën, edhe për mësusin, po jemi bërçlit të rjetën tonë dhe nuk guxojmë asnjëherë se temi të mendojmë që borxhet e tyre u kemi dalur. Besoj që ne jemi vetëm një hallk në zinxhirin e gjatë të hoxhallarëve të fshatit, që më herët disa prej tyre kanë qenë ndoshta edhe të përndjekur për shkak të misionit të tyre të predikimit të fesë, Mulla Bahtir Majaci ka qenë i kësaj kategorie, dhe në nxënësit besoj që në Prishtinë, edhe ku ka shërbyer imam, po edhe në fshat, është një brez i njerëzve, gra dhe burra, që pak gjen nga ta që nuk din të lexojnë Kur'an. Të gjithë të mësuar nga hoxha Bahtir Majaci, që është thonë Bahtir Gashi. Pastaj kanë qenë edhe hoxhëllarët që kanë qenë pedagog të medreses, Tefik Gashi, pastaj ka qenë Ahmed Berisha, Efendiu, që në një farforme kontributi i tyre e ka te kaluar edhe ato limitet e fshatit dhe se të themi kanë ardhë dhe kanë shërbyu edhe për të mirën e qytetit dhe kanë shërbyu si pedagog të medreses Alaudin. Drejton, i gjithë kjo udhëtim që sot deri ku kem rrinë në këtë pikë, ka qenë i lehtë apo i vështirë për ty? Natyrisht, besoj që çdo rrugëtim jetësor që njeriu synon të arrijë një sukses në një fushë të caktuar, besoj mund të cilësohet se është i vështirë.
por nxënësav të të cilët dëshirojnë sa të me marrë të njëjtin profil, çka i thotë atyre? Është një drejtim që të falë nderë krenari dhe të bënë gjithmonë ma dinjitetshëm. Është një drejtim që nuk duhet të ndërlidhim shumë me mundësin ose jo të punësimit aktualet që e kanë të rinjët, sepse është një halk zinxhirore që nuk udhëzon të mbetet e shkëputur. Pra në qofë se në kohët e vështira dikush e ka mbajt këtë halk të pashkëputur zinxhirore të predikimit të fjales e Zotit, atëherë halka e brezit arshëm do të aketë vedien që mos të këputet në duart e tyre edhe në brezin e tyre, dhe besoj që kur të kryohet kjo mendësi, ata e kryojnë vedien e mjaftueshme që javlen të rrekën këti drejtimi dhe këtyre studimeve. Është një garë shpesher që bëhet tek universitetet, sa kanë prestigje, kështu më radhë. Po ti ku e patë e fatin që studiosh pas medresej? Unë pas mbarova në vitin 2000 medresen Alauddin, një vit pas mbarimit të luftës. Më doli pranimin në Universitetin Imam Muhammed bin Saud el-Islamije, që është në Riad të Arabisë Saudite. Për studimin e shkencave fetare, besoj me pajtimin e krejt atyre që e njohin historiku në këti universiteti, pedagogët, akademikët që kanë ligjeruar në këtë universitet, që kanë përbër një diversitet edhe një numër gogjat të madhë të atyre figurave të famshme të botës islame, jo vetëm saudite, dhe ne kemi ndirë vetën të privilegjuar kur Zotin madhërshëm. Kam dimu kjo në formësimin të ndin intelektual? Natyrisht, do mësë doshmërishë, sepse njeri ju nuk mësën vetëm nga salat e ligjerime o aty ku ndijem profesorin duke ligjeruar, por mësën shumë nga ambienti ku jetan. Veç mas nëse koha kur tje kalan atë periud jetësor është periud dhe adoleshencës dhe periud që enda është formimi ytë në bërje e sipër, dhe besoj që një formimi t'il lën gjurëm të pashlyshme. Ne jemi të vedishëm që në asë një vend dhe në asë një universitet dhe në asë një shkollë nuk merët gjithçka, ashtu që është nuk lijet gjithçka, dhe sa më shumë që ke pas mundësi të selektosh dhe ta luash atë rolin e bletës që të marsh nektarin që është shpërndar, vetëm se përjetësisht ndihesh borçlit që t'jesh mirë njohës për gjitha ta njerë që kanë qenë me dhjetra akademike doktor shkencave që ta ka dhënë Zoti mundësin me u ullë para dorëve të tyre, me marë pej mësime të tyre dhe pej dijes të tyre të gjërë. Kja ka qenë pikë e formimit tonë dhe besoj që asë një njëri së mund të amohoj se ka pjesë nga i formimit i më hershëm. E vetë mja gjë që duhet të themi se ka lecuar është procesi i mësimit 4-vjeçari me medresesë Alauddin këto në Prishtinë. Fillimisht. Fillimisht, i cili të para përgadit disi që ti në studime tua universitare të kesh një bazë dhe një themel solid mbi të cilin mund të ndërtosh një arabishtet të mirë. Na nuk po pretendojmë që në medresen Alauddin kemi mësuar gjithçka si që është dashur ose sa është dashur në kuptim në mirëfill të komunikimit arabishtes, por që ka qenë një themel solid dhe mbi të cilin ke mujtë me ndërtuë studimet e tua gjithsesi. Sa gjuhë mësohën tash për momentin në medrese? Mësohët gjuha Shqipe amtare që naturisht së është si gjimnaz shëqërorë gjuhësor, me numrin e orve kujtoj mësë shumë të prej 3 në javë, pastaj është gjuha arabe, që ka 4-5 orë në javë, pastaj është gjuha angleze dhe gjuha turke. Gjuha turke. Ti beson që shqiptarët kanë aftësi si popull për të mësuar gjuhët e huaja? Kemi edhe një alfabet të pasuruar gojat mirë, nga 36 shkronja që i kemi, dhe i kemi një 8 që nga teprojnë nga ato që i kemi nga alfabeti gjuhës Shqipe, kështu që falë Zotit që gjuha jo në Shqipe e ruajtur, e kultivuar, e pasuruar në dërbreza, natyrisht që na jepë favorin që gjuhët e tjera që kanë më pak shkronja të jenë më të leta për të mësuar. Shqiptarët nuk e kanë kompleksin as të artikulimit të shkronja të gjuhës arabe, besa asë të perfekcionimit të mësimit të sajnë përgjithsi. Sëpse ne kemi pas student të tjerë që kanë pas... Boshnjakët të zëmë që kanë problem në artikulim të disa për i shkonjave. Disa shumë për mungesë.
Ruani, respektoni dhe ndëroni vlerën e personalitetit dhe dignitetit njerëzor. Njeriu është vepër madhështore Allahut dhe mirë për atë që e përçmon nderin dhe dignitetin e veprës së Allahut. Profa drejton, pasi fokusi i studimeve tuaj është në të drejta dhe lirinë themelore të njeriut, dhe doja prej te një koment për këtë pjesë së hutbës lam të mirëse të profetit Muhammed paqja dhe bekimit Allahut qofshin mbi të. Faleminderit. Zoti i madhërisht e krijoi krijesën njeri, siç krijoi çdo krijesë në këtë kosmos. Por që ato e përzgjodhi që të jetë epicendra e zhvillimeve të ngjarjeve, të historive, të gjithçka që ndodh brenda këtij universi. Dhe me qenë se roli i njeriut ishte roli më këmbësit të Zotit në tokë, ato e privilegjoj dhe e ngriti në pjedestale që s'ngritet dot asnjë krijesë tek ai. Digniteti i njeriut nuk është një dhunti dhurat që i dhurohet nga një perandor, mbret, kryetar, qeverisës ose kushdo qoftë tjetër. Ajo është një e drejtë me të cilën lind njeriu, krijohet njeriu nga fakti se është njeri. Dhe përpjekjet që njeriut t'i jepet digniteti ose përpjekjet e njerëzve që për njeriu të sigurojnë klimë, atmosferë, ambient ku respektohet digniteti, më shumë se sa që mund të gjejmë të përshkruar në librin hyjnor të Zotit në Kur'anin fisnik dhe në predikimet e urta fisnike të njeriut më fisnik të Muhammed Al-Islam nuk gjejmë dot. Zoti madhreshëm e bëri njeriu që të jetë i krijuar në konstruktin më të përsosur, siç e thot, me të vërtetë njeriu e kemi krijuar në konstruktin më të përsosur. Në konstruktin më të përsosur, sepse i fali atij mendje, i dhuroj atij sy për të shiquar, vesh për dëgjuar, i dhuroj shqisa për të shijuar dhe me anë të këtyre dritareve të shpirtit, zemrës dhe mendjes së tij, njeriu arrin të zhvilloj karakterin, personalitetin e tij. Digniteti është dhurat hyjnore dhe me qenë se është dhurat hyjnore, dhuruesi i kësaj dhurate është i kujdesur që të mos në përkëmbët në asnjë situatë. Ai në një citat kuranor na tha: "Lekad karram në bani Adem", me të vërtet ne i kemi nderuar, i kemi fisnikruar bita Ademit, të gjithë njerëzit. Pra Zoti nuk specifikon dignitetin si e drejt e një shtresit caktuar, por e bëri këtë një të drejt njerëzore, për faktin se njeriu është njeri. Profesor, pse sot po ndërtohet, po shohim se po ndërtohet njeriu nga jashtë, do të thotë diçka shumë formal, material, dhe po lihet ky ndërtim, nuk po punohet, pra që ndërtohet edhe nga brenda shpirt. Mund të duket se është absurde, po që se themi, mirë po, jam i bindur në saktësinë e kësaj. Njeriu është i prirur që të jepet ose të kërkoj diçka që i mungon. Por që njeriu për njeriu deri sot nuk e ka afruar kur atë që i duhet njeriut. Përndryshe shumë prej atyre që kanë përshkruar nevojat njerëzore dhe kanë përshkruar karakterin, personalitetin e njeriut, e kanë pranuar se karakteri i njeriut ende mbetet ajo krijesa e panjohur. Dhe me qenë se jemi ende ose kemi të bëjmë ende me një krijesë të panjohur dhe instruksionet për krijesën e panjohur i marrëm prej burimeve të dyshimta ose prej njerëzve që janë të njëjtit nivel sikur ne, natyrisht që s'mund të kujdesim në formë të balancuar për pjesën e brendshme dhe për pjesën e jashtme. Po të bënim një çark, një shëtitje në një rrugë të frekuentueshme të qytetit ton, ajo që do të na bëzdiste, besoj se cilë njeri që ka preokupim edukimin e brezit, është se në atë rrugë do të takoj, do të shoh atë shumë lokale, atë shumë vende ku do të mund njeriu ta makiazhante figurën e tij, ta makiazhante, ta ndryshonte fizionominë e tij, pamjen e tij, ndërsa aq pak vende ku do të mund të bënte një lloj rekreacioni psiqik të tij nëpërmes një leximore, biblioteke apo një faltore nëpërmes të cilës ai do gjente prehjen e tij. Ndërsa Zoti i Madhërisht ka kërkuar që kujdesi jonë ndaj shpirtit të jetë gjithsesi balancuar me kujdesin tonë ndaj anës së jashtme. S'mund të hysh në namazin tënd për të kryer ibadetin kulmor dhe sublim për t'u afruar tek Zoti,
pa e kryer një obligim të kulluar fizik, që është pastrimi simbolik i disa pjesëve dhe gjymtyrëve të trupit. Pra një balanc e tillë në mes të kujdesit fizik, higjienës fizike, anës së pamjes së njerëzit, Zoti është i bukur dhe do të bukuren. Pra për ne që predikojmë mësimet e tilla, nuk dojmë që ta neglizhojmë anën e pamjes, por dëshirojmë që ta krijojmë një lloj balance dhe ekuilibri mes të këtyre dy aspekteve që kanë të bëjnë me karakterin e njerëzit. Profesor, mendon se limit duhet të kenë kërkesat e njerëzit sot në kohën moderne apo këto kërkesa duhet të jenë pa limit? Edhe pse ndoshta e rrëshqitur prej njërit prej dishepujve të quajmë të drejtave dhe lirive të njerëzit dhe e thënë ndoshta gabueshëm prej tij, por ai ka treguar se si e parashe personalitetin e njerëzit kur ka thënë që njeriu mund të jetë i lirë vetëm atëherë kur është i shturur në kërkesat e tij. Përballë një lloj predikimi të tillë të neoliberalistëve, atyre njerëzve që dojnë ta shohin njeriu në tërsi të lirë, pra të shturur nga çdo limit për kufizim ose bartje përgjegjësisë, e kemi një program hyjnor të Zotit të Madhreshëm, i cili ka përcaktuar kufit e lirisë së njeriu, të cilat kufi nuk janë të vendosura për të vendosur, si të themi, kufi të kënaqësisë së tij të kërkuar ose për ta bërë njeriu më pak të lumtur, janë limite të cilat i ka vendosur krijuesi ynë, i cili din gjithçka për krijesën e tij, i cili është më i informuari dhe është absoluti në dijen e tij për krijesën e tij. Dhe kur njerëzit sot i shohim se kanë shturje në kërkesat e tyre materialiste, qoftë të pangopshëm në shijen ose në pasion e të ushqyrit të tyre, qoftë të pangopshëm në shijen ose pasion e epshit të tyre, qoftë të pangopshëm në ato kërkesat sklavruese për ta, që i kanë bërë sklav të jetës së tyre, dhe ata ngarendin pas të padukshmes, pas asaj që s'arrihet dot, qëllimi i tyre është të realizohet lumturia, por që me kërkesat e tyre, duke ngarendur pas diçkaje që është enigmatike dhe që për pikpamjen e tyre është e shturur, duket se është absurde dhe përngjason disin njeriun me gjallesën që s'ka ndërgjegje. S'ka ndërgjegje. Profesor, profilit përmbanë disa pyetje që kërkohet prej teje disa përgjigje të shkurta. Andaj të ftoj. Faleminderit. Profesor, me cilin profesion do të ndroni ditarin? Me asnjë profesion që nuk e ka në fokus formimin e karakterit të njerëzit. Notat e larta jep lehtë apo vështirë? Jepim vështirë sa për të mos menduar se kërkimi diturisë është një rrugë ose një trase e shtruar me tapetin e kuq, por jo edhe aq sa të mendohet se duhet të braktiset kjo rrugë. Pra mundohemi ta gjejmë një mesatare. Edhe pse për këtë gjë do duhet të pyeteshin ata që vlerësohen prej neve. Nxënësit. Suksesi është një muri dështimesh që ti përfiton prej tyre për të qenë i suksesshëm. Po apo jo? Dysi mund të jetë saktë. Sa respektohen të drejtat e njeriut në Kosovë? Shumë, pak, apo as pak? Lëvend, goxha shumë për të dëshiruar. Ligjërata e parë që keni mbajt? Kam qenë në moshën 16 vjeqare, medresist i vitit të dytë, kur unë kam shkuar që t'ju pri njerëzve në muajnë e Ramazanit, kam përgaditur një ligjërat për t'ju folur atyre për muajnë e madhërshëm të Ramazanit, vlerat dhe begatit e ti, kujtoj qastet të cilat naturisht se mbesin të paharuar me morën time, kur njeriu nga ngarkesa dhe stresi i barës që kam barë për sipër, nuk kupton edhe ato që e pret në të ardhmen, por që aspirata ishte aja që i rëzante të gjitha pengesat dhe i shifte si diçka të tejkalueshme. Kush është personi sot që do t'i thuash faleminderit? Askujt tjetër më shumë se sa dy prindërve të mi, që mendoj se zdalim kur njëherë prej derës shtëpisë, dhe s'marrim asnjë rrugë pa bërë ata lutje të sinqert për ne. Besoj se ata janë krenar me suksesin, me suksesin tua. Cila është ajete apo thënia profetike që e keni moto të jetës suaj? Ajete që më bën përshtypje dhe shpresoj që në ndonjë formë ose tjetër të mbesim brenda kornizave të ti, është fjale a Zotit të Madhërisëm që ai ka thënë,
e ata të cilët janë faqebardhë, ndriçojnë fytyrat e tyre, do të jenë në mëshirën e Zotit dhe ata do të përfitojnë përjetësisht pe mëshirës së Tij. Pra lakmojmë dhe aspirojmë që të jemi brenda atyre që jetojnë dhe mbarojnë jetën e tyre me faqebardhësi. Profesor, dritan, faleminderit që ishe pjesë e profilit. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë. Zotë ju ndëroftë.